Jo, mi kalt për dashni. Dashnia është e mirë, çfarë do lloj dashnie tjetër është e mirë? Dashni ndaj gruas më shumëti. I paske dy gra, domethënë, a? Ko muslin gruaja. Se u drejtu ashtu shoku. Se menzi me një, po bom po mirë na vesh ti me dy. Po shoku. Nëse i kisha marr tjetër 100 rrok ato dy mes veti, jo me ty. Duhet ka gjë, më pas edhe një, s'kisha vënë me shkum shpejt. Hai ma shumë, hai që mere me qatë. Hai e ti ma mirë se i ka poshë. Unë jo mi kaltë për dashni. Cilën dashni, të shoqnisë apo të gruas? Që dashnia është e mirë, qëfar dhe lloj dashnia tjetë është e mirë. Pos dhëtë me pos dashni mes njerëzve, dashni mes akraballaku, dashni ndaj shoqërisë, dashni ndaj gruas mas shumëti. I pas ke dy gra, do më thonë, a? Ku? Shoku juaj, më tha. Muslim gruja. Jo, se ka muslim gruja. Se u drejtu ashtu shoku, pra. Ka veç provokim ka qenë. A të ka shku në herë menje me marrë një gru dytë? Valla, jo. Jo. Pse menzi me një, po bom po mirë në vesh, nemo me dy. Nëse i kështë e marrë tjetë 100 rrok ato dy, a mes veti, jo me ty. Po, o mu më kështë du të me najtë rrugëve. Rrugëve? A karona jeshtë sa është i rrugës me najtë? Dresa ki grune. Duhet ka njërë, me pas edhe një, s'kisha vujt me shku në shpehec. E i vështë që kështë e marrë kofejrat me vetë, ja? Kofejrat me vetë, i shtu me fletë në park. Sa nga ke, puna herë punë që me fletë për shambull në park? Ja, da, jo. Jo. E jashtë që ka qitë? Jo, pak a i gore se me gru ku më kalu më njërë gjëtë. Kur s'kena pas problem, tjetër së vlujnë, bëllër që ajo. Po që nëse grua ju e s'kish vujt me bufmi, e kishe lana pa e kishe marrë dyta? Unë, sinceresht me thonë, qofë se gruën e dënë, e ki dashonin dhe gruës, kur se kisha lënë. Ja, se kisha lënë. Hisë se kisha lënë. Dashin njërë në rëndë parë, tjera qka të mundësi që... Qka të mund gjallë? Mund gjallë, për shumë, qërë gjallë gjithve neve në mund dashnia. Dashnia për jetë, dashnia për gruë, dashnia për fëmi, dashnia për shoqëni. Cilë tjep dashnia mësë shumë të në familjen tëne? Po në familjen tëme mësë shumë të gruja dhe fëmija. Po tash një ata jenë të rritën, mësë, po morë parasysh. Jenë tash një të ndome? Dash një të ndome. Pa ka ngunë do njerë fëmija një kritikë që a ke dhanë të për shambull? Po, na jemi edhe me fëmi, jemi shumë me zveti transparent. Qka më pëlqenë muaj, qka i pëlqenë atyne, nuk ja u imponoj. Kur se u imponoj, qërtu, se tash rinja dina ma mirë se na. Na do se në, jena pak konservative, pak mundume në të kohët e vjetra, po kryesisht mirë. Mirë, unë jam i knoqëm. Kështë edhe në fëmijive tu diçka një presion ma të tepër, ta mendon që i kështë në bo për inate? Së më mërmenja për inate. Për inate nuk më mërmenja, si që li ka për shemë dhe për para jetën e vetë, ashtë edhe fëmija po din ma mirë, po din me zhjithë rrugën e vetë, po din me punë të vetë asene, nuk bon mjo ndërhim që asë tepër. Po, mund është për shemë, ndë ashtë po mi të regu një sen, me sugjeru e për diska, mirë për prapë, se prapë. Të unë e kanë duhet gjithë që ata kanë pas drejtë, bëda. Se po, që ata gjithë mund kanë pas drejtë. Njerë më ka duke që unë e kam drejtë, për kërkëm po që ju ka dojnë mirë, e këmë ditë që ata kanë. Ata, i ke thonë falë. E, i këmë thonë falë. A i person që kërkëm falë e shpejt personave? Ju kërkoj zakonisht, kur është që bë, rrallë bëj gabim unë e me kërku folje. Në më përgjësi shqiptarë bëjmë rrallë gabime. E kështu që mirë në kërku. Falim derit shumë. Sa që fatë është ndeta, na farë që ju murën pa kohë. Falim derit shumë. Në qëka hargjë një pare mas shumë ti? Në qëka hargjë një pare mas shumë ti? Po, ato nevoja së pjake që kanë. Qëka jeni me profesion? Ta është momentarisht jam pensionist, për dyshe kam qenë profesor e arti figurativ. Okej, a mendon se del mjaftushëm penzioni për mi përmbyllë krejtë? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Ndë një kërkjes për i shëndetit, kështu aki ndë një së mundi ose dhe qëka? Njerë për njerë jo, shu që zotë. Për qëka i falendrus mas shumë të njëtë? Për qëka jam falendrus mas shumë të njëtë? Nuk di... Së më ka më ngua zë, gjithaj palë edhe për angazhimi tim, po sigurisht edhe Zotit. Gjdo të gjonë jetë e këmë përmbush, absolutisht, me gjithse jetëa ka shumë peripeci dhe ka shumë kërkesa, mi po ato është ka e ma kruciale, ma transishme, i këmë përmbush, nuk kam pas këmë farë, nuk këmë bje, po më dojnë nuk kam nevoj për diska
Ai kero pishman ai herët që a ke bo diçka në të kaliumen? Ka raste që njeri i ban pishman, sigur është ka raste. Nuk jen, ose atë kam bet marak në i send? Marak? O, sigur është po. A mund është përna sigurisht... përmen diçka që kishe pas qef me bo, po që s'kem bri? Kam pas shumë mundësi, sidomos e për këtë profesionit, atë të zhvilloj jashtë në përrendim, i kam pas mundësi përshka këse kam qenë në vitin 79-80 kam qenë dyherë në Gjermani si student, edhe kam kërju një marrëdhënie pune atje, disa në atë vendin e punës ku kam punuar, më është bërë kërkesë për shefit që të rri, edhe kam qenë kushtet jashtëzakonisht mira, kam pas mundësi edhe në akademi me vazhdu atje në Ulm, po të rgjëj rastin për Gjermani, edhe ajo më kam e si pengë, po kishat nostalgjin, dashurin, ndaj familje, si të mos ndaj nanës e cila ishte e moshuar, edhe tash, që ka thëmë, nëse kishe mund... Në i falë njëri është një loj pengu mi, po prapë se prapë nuk jam bashkë pishmarë kështu. Nëse kishe mund me këti kohën prapë, që tash, a kishe najt atje? Po. E kishe shfridzinë? E kishe shfridzinë, vetëm për shkak profesionet, pra zë tjetër, vetëm për shkak profesionet. Po... Edhe isha këty prapë këtu. Prapë isha këty këtu, sigurisht, o me vend tonë s'ka. Nëse tash e shuaj me një perspektiv pak ma ndryshe vendin, sa me ndonë që ju ofruen kushte studentve, njerëzve këtu në Kosovë, për me zhvillu këtë apsiren? Me thonë drejten, tash me krasu me kohën ku kam qenë unë student, unë kam pas një bus prej Universitetit Prishtinës, në atë kohë, edhe plus e kam pas një kredi prej Komunës Ferizaj. Që them lirisht, dikun e kam pas 180 dinar në atë kohë, 180.000 ndërtet të kësajt busës, ndërsa 60.000 kanë qenë të kredijës, apër 240.000 dinar. Kanë qenë një shumë ma e lartë sa paga që kam marrë prindi jem në atë periudhë. Kam pas konviktin, kushtet kanë qenë super të mira, veç kush ka dashë me punu, ka punu, kush ka dashë. Me qeni dhe... Sot nuk jam asë të në rjetë, po e shopë ankesën e përdishme të studentëve. Mundësit, besë që janë shumë atë mire sot, ne që kemi pas në atë periud, përshkak të teknologjisë e shumë qashtë e tjera. Po pa punu, asë kunë, jam i sigur të ku do të qofë në botë nëse shka nëse nuk pona, nëse nuk angazhruar, shka të ke. Apo me ndonë që nga ka kopë një farë demilizme? Edhe ka pas raste që disa studentë edhe nuk kanë që materialisht në nivel, po prapë se prapë ja kanë dalë. Kure ke vëlletin, kure je i përkushtur, për atët që donë me arrit njët e arrit në pandon i problem. A me ndonë që sot nga mungon vëlletin i vetrive? A mungon vëlletis? Po te ti sot po. Me sa kom vrejtë, në të disa ko, të disa mungan. E shumë ma tepër janë përjurë për gjanat kota, dalin këtë që tisin miren me këto rjetët socialet, kota, e shumë se i përsilë, e shtu se dhone, edhe unë deri dikun jam në atë rjedhë, që aty e vrejtë që vërtet ka shumë.